Ti? Jo, shok mësus. Kjo truproja jem nuk është student. E, çka po bën këtu? Thjesht po bën detyrën e vet, qaq. Profe, ky paska hedhur edhe aromatik makinash. Emnin qysh e ki? O, o, shok mësus, nuk, nuk flet. Nuk flet, është i qetë, dialogun e merr shumë shtruar. Është i sertë, po shumë i sertë. Veç sa ja kom ngjitë bateriat e reja. E, a ndin ky hiç? Po qysh? Ani a po i thu me prit jashtë? E, ja, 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 ky në kontratë e ka, ku t'jam unë edhe ky, qaty du me konë. Ani thuj pra, le të shkon qatje mbrapa, le të pret. Ra! Lësho pak më poshtë aty, rri. Qu. Mirdita! Mirdita! Uluni, uluni, uluni! E, vetëm desha t'ju njoftoj me student të ri. Ki... Uju. E, kjo është Lulzimi nga Tuzi dhe Fatka nga Peja. Më duket se u bashkam. Se na duhet veç një çame, një preshevare, një amsyk në vrapës përpara. Ju faleminderit drejtor. Urdhnoni uluni. Shpejt, shpejt. E, tani unë po shkoj, ditën e mirë dhe silluni mirë ndaj studentëve të ri, a? Ditën e mirë, profesor. Ditën e mirë. A është në modë në Mal të Zi t'i rrisësh flokët kaq të gjata? Ua, si në prralla i ke. Pse burrnesha po të pengojna? Po jo mi jo, kot, po pysja. A mirë, se të kallzoj ma vonë.